E kuptoj. Eri, si e mendon, sa e vështirë është për në rastin tënd më the që vajza ishte fëmia i parë, gjithashtu te fëmia i dytë keni bërë këtë kontrollin? Jo, nuk e keni bërë. Vërtet pse? Është vërtet. Nuk e kam bërë. Thjesht mbase nga që edhe mjeku më dha siguri, plus është diçka që është i dhurat. Pastaj ka plot të dhëna që dikush e ka bërë, i ka dale kundërta. E kuptoj. Do më thonë, jo çdo gjë është e prerë. Ideja është që unë i kam bërë kontrollet kur kam qenë shtatzane me Izabelin. Në të vërtet nuk e kam bërë këtë lloj analize, as amniocentezën. Pasi ne si çift ishim të rinj, nuk ishim predispozita të tjera. Por, dhe nuk e kam ditur që unë fëmijën e kisha me sindrom. E kam parë vetëm kur ka lindur. Ditë them që ka qenë një gjë shumë e bukur. Dhe pastaj normalisht e vërtetuam me analizën e kariotipit, por se di, është ndjesi. Kështu që nuk e kam bërë. Do më thotë që analizat mua më thoshin që fëmia nuk ka gjë, ndërkohë mua më doli. Plus që ka dhe të kundërt, që analiza mund të thotë që ka. A, pra ty analiza të kishte thënë që nuk ishe gjë? Jo. E qartë. Pra ju kishit bërë një analizë. Po, është një analizë e thjeshtë që bëhet në 3 mujorin e parë. Po, të shtatzanis? Po, është një analizë që bëhet dhe me eko dhe me ekzaminim me gjak, por që nuk është se ne kishim rrezikshmëri. Edhe në eko ishte çdo gjë mirë. Çdo gjë ishte. Ka rutinë që e bën gjithkush, ndërsa nipti dhe amniocenteza pastaj janë më diagnostikuese. Janë më... Po. Ka qenë diçka e pasakt, mendoj unë. Ka qenë e pasakt, thua? Ka qenë më e vështirë për të padur një rezultat sakt? Tani, arsyeja pse e bëj këtë pyetje është sepse me këtë zhvillim teknologjie sot, edhe në shoqëritë e reja, ka më pak lindje të fëmijëve me sindromën Down? Po, kjo është e vërtet. Do me thënë po, lindjet janë në rënje për fëmijët me sindromën Down. Janë disa shtete të caktuara që janë dhe shtete, e themi me një besim, në Itali nuk janë shumë në rënje, sepse ata janë edhe besimtarë, janë në shtete ku ka një... Katolik të devotshëm. Po, do me thënë. Plus dhe janë dhe shtete edhe më gjithë përfshirëse dhe nga strukturat e tyre, ndërsa në përgjithësi, po, me statistika, lindjet janë në rënje pikërisht prej faktit që edhe ndërgjegjësimi është rritur, po edhe testet edhe diagnostikimi tashmë është më i thjeshtë dhe më i saktë se sa më përpara. Sa e rëndësishme është që nënat të flasin me njëra tjetrën, edhe për të socializuar, për të kuptuar hallin e njëra tjetrës, se edhe kjo është e rëndësishme, ju tashmë e kuptoni njëra tjetrën. E rëndësishme është, se normalisht një nën që është më e re, do të thënë si them fëmijë më të vogël, do të marrë informacion nga ne që jemi më të vjetër, si thonë. Që jemi më të rrafë me këtë gjë.